Kom ljarë pa mësien. A, ljarë pa mësien. Qyshe ki, ljarë pa mësien. Shë ljarë. A, mi po, ljarë. A, po, pëshin dreshti ki, ha. Hajtë që ta shka të zëmje, këtë një këtë. O, një një tërën, pritëm zëmë në shpijë, të të një për masë. Më shka një të avit të ngomë asë je. A hoqa po këtani, e më e zëtë i shalla së përshurë të korë mo. E jëmë deshë, e jëmë. Dreshë, në rëftë! E jëmë asë të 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 Po, që, po vitë, është me ato e kryta, edhe do të shumë.